Kemi nisur këtë pjesë të dytë të programit me Adel, e ku ka më mirë se kaq, mirë mëngjes që të gjithëve, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit, ora eksakte 8:47 minuta. Dhe si çdo ditë tjetër, nga ky moment deri në orën 10, pa pak minuta të qëndroni me mua, me të ftuarit, me tematikat e cilat kemi vendosur t'i ndajmë me ju ditën e sotme, dhe padyshim që do të kemi dhe recetën e ditës në fund të programit me Florencën. Gëzuar ditën e verës për të gjithë ju që sot do të mbushni rrugët e kryeqytetit dhe qytetit Elbasanit, që janë praktikisht dy epiqendrat e zhvillimit të kësaj feste, e cila në thelb është pagane, por ama ka një simbolik jashtëzakonisht shumë të madhe të bashkimit, të shijimit, të rrezeve të para, le ta quajmë kështu, të pranverës dhe mbi të gjitha të rinovimit të natyrës. Dhe unë shpresoj të ja kaloni shumë mirë ditën e sot. Me mirë të ja kaloni të qëndroni me ne deri në fund, sepse kemi shumë gjëra për t'ju thënë, si çdo ditë tjetër. Për shembull, do të nisim me të ftuarin e parë, i cili është shumë interesant. Është interesant sepse është fotograf. Ju dini shumë mirë që fotografët pa diskutim kanë koncepte shumë të bukura të anës vizuale dhe të shprehive të emocioneve me anë të fotografisë. E njëjta gjë mund të thuhet për Marian Komanin, të cilën unë kam via Skype nga Kosova. Mirëmëngjes Marian. Mirëmëngjes Alvani. Kënaqësi e madhe që të kam sot në program. Faleminderit që je sot me ne dhe po bëj një parantez për të arsituar dhe prezencën tënde në program edhe për ta parashtruar për para publikut. Je një fotograf mjaft i njohur në Kosovë, me thënë të drejtën. Temat sociale ti përkthen në fotografi dhe së fundmi, realisht, ka patur një viralitet, po e quaj kështu, disa prej fotove të tua të cilat janë bërë për shkak të aksidenteve të shumta që po ndodhin. Pra ti ke hapur një fushat të heshtur, ndoshta pa qëllim, thjesht ke nisur disa foto, ke bërë disa foto për të sensibilizuar, dhe këto foto janë bërë super virale. Në Kosovë të gjithë personazhet e njohura, por jo vetëm, edhe këtu në Shqipëri, kanë filluar të shpërndajnë marshkas edhe nga ngjarjet e dhimbshme dhe aksidentet e shumta që po ndodhin në rrugët tona. Më së fundi, se nuk di as cilin rast të përmend, po më së fundi më i rëndi ishte para pak ditësh ku tre të rinj humbën jetën tek rreth rrotullimi i Tegut. Kështu që të falenderoj një herë për këtë kaos që ti bën dhe e ndjevet nevojshme të bëje disa foto të tilla sensibilizuese, mendon që ja ke arritur qëllimin, mendon që i ke sensibilizuar njerëzit që shpejtësia vret? Fillimisht Arman, faleminderit për ftesën dhe për këtë fjalë. Po, atëherë, unë përveç punës time si fotograf që punoj, ko pas kohë, unë fotografoj edhe tema sociale, me qëllim gjithmonë të mirë. Në këtë rastin e tragjedisë, ka qenë para disa ditëve edhe në Kosovë, një javë të mëshme ku ka pasur mbi 8 vdekje në komunikacion, edhe për një moment kam qenë vetur, edhe e kom mendua atë foto, që ka ardhë prej një mesazh prej nënës, e që fëmija më vetëm pas aksidentit ka vdek. E kom prej që kam e pas një mbështetje edhe një shpëndamje tillë, por kur nuk kam besu që kam e pas për mosa ka së më dhoja. Unë e kom njështë jo si fushat, për shkak se fushat është emën gogja i madhë, por e kom njështë vetëm si iniciativ që kushdo që e shem, më ndi keq, edhe me di që e preti kusht të shpia, edhe mos me reziku jetën e vetë, por atëherë mediat e kanë quajtur si fushat edhe është fushata më e madhe që bën ajher në Kosovë për sensibilizim kundër shpejtësisë. E që është prit jashtëzakonisht mirë, e përkthejmë shumë i lumtur për shkak se kjo ka qenë ideja që njerëzit më e pa edhe mund dal pak, e ku marr qindra mesazhe prej Kosovës, por edhe sfundmi edhe prej Shqipërisë, që janë prek, por ne na secili dim që shpejtësia vret. Por momentin që ti e merr një mesazh tillë ose e lexon një mesazh tillë prej prindve, prej gruas, atëherë automatikisht ndalesh edhe e mendon këtë pjesë. Ma jepni regjia e rrytën full, ta shikoj edhe unë dhe publiku, sepse dua t'i lexoj edhe mesazhet që mund t'i keni. Pra keni koncepti i gjithë kësaj fushate, po e quajmë kështu tashmë, edhe pse s'ka nisur si fushat, por tashmë ka marrë për masat e fushatës sensibilizuese, është telefoni, pra hipotetikisht pas aksidentit, edhe thirrjet apo mesazhet që vijnë në telefonin e një personi i cili ka ecur me shumë shpejtësi dhe fatkeqësisht mund të ketë pësuar aksident. Është një fushatë e cila në vetvete ka mesazhe që vijnë, ja, këtu është gruaja për shembull, këtu është një telefonat nga nana me zemër, pastaj janë mesazhe
e të tjera nga baba. Pra, janë ke prekur praktikisht thelbin e familjes, ke quar sensibilizimin tek ata të cilët realisht mendojnë për ty, mendojnë për njerëzit. Dhe mendoj unë që kjo e ka bërë edhe më të gjërë gjithë akseptimin e kësaj fushate. Da, për shkak familia është ajo që gjithmonë brengoset për secilin, edhe sidomos një mesazh nga nona e tillë, nuk besoj që është diçka më prekse ose prej gruas kur shënon që djalin e ka marrë molli. Kjo ka qenë faktikisht ideja ju rastisht ka qenë familja për shkak se aty bërën çështja, edhe aty është thelbi, edhe aty është brenga më e madhe dhe po ashtu edhe dashuria më e madhe. Humbja një personit familjes është një fatkeqësi gojja pa përshkrueshme, por ne ka qenë fiks ideja që me i cek disa pjesëtarë të familjes që është gjaja më e rëndësishme për njeriu. Daljet e tua publike për sa i përket kësaj fushate të rëndësishme sensibilizuese kanë qenë të rralla dhe kanë qenë recente. Pra, domethënë, ke këtë dalje në Kosovë, ke bërë para disa ditësh një dalje tjetër, që do të thotë që ti nuk e ke patur për qëllim që kjo fushate jota të ishte, le ta quajmë, të ta trumpetoje ti vet. Dhe me sa duket, vorbula e online-it ka bërë që ti duhet të dilje patjetër të flisje për këtë fushatë, sepse u bë shumë virale. Ti ma the në fillim që nuk ka qenë qëllimi në vetvete që ti të krijoje një fushatë sensibilizuese, por ama të sensibilizoje më aq sa kishe. Tani që ti e she për masat që ka marrë, pra ku fotot e tua nuk kanë ngelur personazh i njohur që ka mbi 10.000, po e marrë minimumin, 10.000 ndjekës në Instagram pa i shpërndarë. Si e she tani? Si ndihesh? Si të duket? Për mu kjo është gjë e bukur për shkak se unë e këta ku marrë si iniciativë, si fotograf, në mënyrën teme, me shprej ato që... Ka qenë personale, zgjidhja jote personale, po. Tok, edhe kjo ka qenë gjithmonë për vullnetit mirë, e fakti që ka marrë shpëndarë me kaqë modhe dhe kanë pasur shumë njerëz, atëherë mund banë shumë të lumtë për shkak se unë e vërtetë që ka qenë një ta qëmë tash fushat, pra edhe pse thash nuk është njësë të fushat, por ka marrë mesajë që është e për i fushatave matë më dhoja që o bona i herë. Në fakt, kjo ka qenë ideja që me arritë të se cili, pa karënësi nëse ke veturës o në ke nëse i e vëzitës nëse jo, gjithë se cili kërë ka pa ato fotografi është prejkë, e që më përtojmë mësë i lumëtër. Po nëj, është keq për shkak se është temë shumë e ndihshme edhe është temë e dhimbshme, por gjithsesi unë e kam vlerësuar që këto foto kanë qenë të mira, edhe pse prapo them tema është që kanë dek disa njerëz në komunikacion, por që secili më i pa ato fotografi edhe të paktën me reflektua dhe me mendu pra. Ndërkohë që regjia na ka ndihmuar me të tjera foto në fakt gjatë gjithë kësaj pjese që po flisnim, të cilat parashtrojnë fushata të tjera, sepse ti nuk e ke për herë të parë faktin e përkthimit të kauzave të ndryshme në fotografi. Ti e bën shpesh të gjën, ti ke patur raste, e ke si metodologji pune, ke patur raste të tjera, e ke bërë për sensibilizimin, për sensibilizime kauza si autizmi, feminizmi, apo temat të tjera. Është metoda jote për të folur, është metoda jote për të ngritur zërin, është metoda jote për të sensibilizuar, për të shfrytzuar objektivin e aparatit për ta bërë këtë gjë? Atëherë unë besoj që si fotograf do të më jap kontributin në çdo aspekt të mundshëm, por ndaj përveç pjesës komerciale që punoj, unë këtu nina shumë mirë, unë gjithmonë kam aparatin me veti. Mm-hmm. Edhe detyra jeme besoj që është me paraqit ato çka unë mendoj dhe çka ndjej, edhe çka vlerësoj që është e rëndësishme. Sukur se e cej këtë Alban disa për ditëve, po themi ndërkombëtare, ndashtë dita autizmit, dita e nënës, ndonjë marsh nga FSK-ja, nga ushtria jonë, unë duhet gjithmonë me qenë aty. Lutë Zotin që jo për tema të rënda dhe për tema të ka vuajtje dhe, mm-hmm. dhe vdekje, por gjithsesi, unë si fotograf duhet me qenë aty kur do që ka nevoj dhe është arsyshme që unë e shësit të arsyshme që duhet me qenë aty me shmënda në rast jo që njësë më në mendimu, por të paktin më sensibilizu me po edhe ose edhe me ndje dhimbje, ose po ashtu edhe gzim në rastet kërë në fotografoj. E kuptoj, mendojnë që flasin kaq shumë fotot, ka një ndikim kaq të madh
në gjitha rastet, jo vetëm në rastin e parë që ne po flasim ditën e sotme për kauzën e aksidenteve, por në të gjitha kauzat që ti ke kaluar, i ke prekur dhe ke parë, si e ke ndier feedback-un? Pra, mendon që flasin aq sa duhet? Unë mendoj që flasin më shumë se sa na mendojmë realisht. Është e shpreha një foto, është sa një mi fjallë, por unë besoj që ka më shumë se sa një mi fjallë në fotografi. Për shkak se këto fotografi që i realizoj unë, shpeshe mundet me qenë, që nuk do me thonë që shqysh më kanë shqiptar për me kuptu. Edhe mundet se cili me pa vetën aty, edhe me ndje, edhe mundet mi përqy vizualisht, shu që është gëgja bukur, kur është që puna jote e mirë fillt, po të shpërblehet, edhe po pëlqehet, edhe po pranohet të tjertë, edhe që me shpesh që ajo ka me pasë edhe ndikim, suku në rastën sensibilizus, por edhe në rastën kur Kosova ka pasë nevoj për ndima, kur ka pasë një rast nga vëshimet në Skenderaj, atëherë kam qenë aty po ashtu, kam shku në Skenderaj, kam fotografu shpijat, kam fotografu njerës, me qëllimi jo gjithë kush mundet me qenë prezent në shpijat e tyre, por të pakten me ndje dhimbje me ta, edhe nëse pse jo dhe mjë ndimu edhe financiarisht. Marian, mendon që një fushat e fotove të tila online mjafton, për të kthehem prap të pjesa e aksidenteve të shumta, duket se me sa duket të rinë shqiptar kanë një loj nevoje shumë madhe adrenaline për të shfryrë me anë të shpejtësis, ndonë se unë e kam thënë edhe në rrjetet e mia sociale, shpejtësia nuk të bën burr, pra nuk je burr ose burrorosh duke vënë kokën tënde apo të tjerëve në rrezik me anë të shpejtësis jashtë limiteve. Realisht, si mendon, ndikon, është e mjaftueshme kjo, apo çfarë duhet bërë? Unë s'po duhet të thonë që s'është e mjaftueshme, por besoj se gjithmonë ka pas nevojë për ta themi për fushata të tilla, për dalje të tilla, besoj që kur nuk kam qenë mjaftueshëm, sa do që kjo ka marrë shpëndarje edhe kanë pas shumë njerëz, pra besoj që ne, po them na shtjetë, personalisht kemi nevojë që ku pas ku me kujtu këta, edhe besoj që është mirë që kjo me ndodhë ma shpesh, po flasë dhe mos për janës në Kosovë, përshak se në Shqipëri nuk e di që funksionon mirë, por në Kosovë, ka fushata sensibilizuese vetëm pasit ndodhin rastet. Pra, mune nuk... Me dhe në Shqipëri njësoj, është nuk është se ka ndoj diferencë në malet, siguroj. Po ma mërmendja, veç për koreksi. Por që të na ndodhin këtu fushata, po tham, edhe pejanës ton personalisht, por edhe pejanës shtetit, edhe pejanës komunitetit, edhe të organizatave, pasit që ndodhin rastet. E që atër mundet me qenë vonë, atër prap mundet më shpënda shumë, por realisht ka pas humbje. E kështu që une lësë që me pas sa ma shumë, edhe kur nuk kam e pas fare nevoj, është mirë që të pakten me e cek, që shpejtësia vret, nëse përflasim për në këtë rast, që të pakten jesë mësë me harru. E kuptoj. Marian, falimderit shumë për prezencën të ndë në program ditën e sotme, dhe falimderit shumë për gjithë të fushat sensibilizuës, është vërtet e nevojshme. Të përshëndes. Falimderit shumë, Alban, ishte shumë knaqësi. Knaqësia ishte totalisht për mua, keni parasysh shpejtësia vret. Nuk, si që kam thënë, si që thashe pa më përpara, nuk bëheni burra, apo nuk burëroheni, duke i dhënë më shumë se që duhet gaz asaj makinës, se menin qa vetën të tjerët, mos harroni që u prej dikush në shtëpi. Dhe sa do që mendoni ju që nuk e vrasin njerëzit trurin për ju, me besoni, ka njerëz ati jashtë që ju duan shumë, dhe me zi presin që ju të shkoni shëndoshe mirë në shtëpi. Mos bëni veprimet të tila, po e shikoni se çfarë po ndodhë në rrugët shqiptare, që përgjaken çdo ditë nga aksidentet. Kini kujdes, mos e teproni me shpejtësinë. Tani do shkojmë në publicitet, më pas do të rikthehemi, do ju tregojmë një histori tjetër frymëzuese, realisht frymëzuese, sepse është frymëzuese të ngjitesh në Kilimanxharo me një veshk të vetme. Vetëm pas pak.